Banesa e fundit po bëhet gjithnjë më shumë problem në Fushkruj. Qytetarët po hasin vështirësi për të gjetur hapësirë në Vareza për familjarët që u ndahen nga jeta. Banorët thonë se bashkia duhet të marrë masa për të blerë një parcel tjetër toke për t'i dhënë zgjidhje problemit. Si lutën bashkijës që marrë masa, dërë të shisë jenë të nuk di se ku jenë ato shkelje, se ku jenë ato bo, se ku jenë fotvarët pa, pa kërterë, pa si gjarën, për i thënë shpirt njëri ju që ka ju. Tu vë nuk ka varë tjera me varos njërzit. Një punëtor që të meret me varezat nuk ka. Kuj për të parë me shishe me lajt që varezat nuk ka. Ndërko që problem betet edhe rrethimi i varezave. Prej disa kohësh, personat të ndryshëm kanë prishur rrethimin duke marrë hekurat, e sikur të mos mjaftonte kjo, shtohen edhe mbeturinat e hedhura në zonë.